Përshëndetje të gjithëve. 21 vjetë më parë, ne kishim një armik dhe një rrezik të vetëm. Por të bashkuar, ne e arritëm lirinë. 21 vjetë më pas, ju brezat e lirisë, nuk duhet të harroni se ishte shpirti i lirë i dashës i popullit tonë, udhëhequr nga ushtria qlirimtare e Kosovës dhe NATO-ja, e udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i dhanë vulën të drejtës sonë. Sot, në 21 vjetorin e fillimit të intervenimit të NATO-s, kujtojmë me mirënjohje dhe falënderim të përjetshëm Aleancën Veri Atlantike të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të gjithë ata që sot mendojnë se historia nisë me ta dhe nuk ka jetë pa ta, e kanë gabim. Sot ne nuk duhet të lejojmë që urrejtja, përçarja dhe egot të na humbin rrugën e drejtë. Në ballafaqim me pandeminë, ne sot duhet të ishim më të bashkuar se kur më parë, njësi në kohën e luftës për liri. Kjo tokë dhe kjo liri që kemi, ka një çmim të paguar me jetët e shumë njerëzve, por ka edhe një amanet për prezat e rinë. Andaj sot, 21 vjetë me pas, përkujtojme për ullje çdo sakrificë që është bërë për lirinë dhe shtetin tonë. Qytetarë të dashur, në këto ditë të vështira për të gjithë, kujdesuni për veten sa më shumë, rrini në shtëpi dhe ruajeni njëri tjetrin. Do ta fitojmë edhe këtë luftë me armikun global të këtyre ditëve. Ju falenderoj.